Unë duat të njof kundrështarin mirë, në zemra, që ka që s'kupton? A për ata dhe mund kja afro? Kundrështarin duat të njof mirë. Për ata arsyja, po? Edhe mund kja afro? Jo, ty të kam brojt shumë, edhe, po edhe ty kundrështarit kam, po ti dole në dole si në dole, përste. E arrovere, vetëm, të kam thënë këtheu dhe vetja, dhe të them prap këtheu dhe vetja. Jam tek vetja. Tani, je. Po përpishesh, sport jesh. Ishala këthej është meriton. Pe Juldeda, të te Juldeda ka ndiku gjithmonë. Keni pas debatet të ashpra. Si të mendojë zemre? Dhe keni folë për vajzën, ke folë për pozicionet, ka folë më falë për pozicionet. E dim ne atë punë, mos folë për dutim, ti si e opinionist. Zemre, ti si e opinionist, apo je? Do dalisht do bësh opinionist? Dhe prapishin shoshrin e ti dhe unë po mendoj, përdo një mendim. Lutëm. Okay, po s'po të pyesë unë për Julin. Dhe unë po mendoj që je kontradiktore, sepse herë jam, jam shumë kontradiktore. Okay. Nga mëngjesi deri në darkë, unë jam vetëm kontradiktore. Okay. Jam ora përgjigje. Ne kam qeft jam. Më pëlqen. Po, unë më pëlqen kur ti del grup. Më pëlqen që ty të pëlqej. Me ju ata ose ata e pëlqej. Me ju ata ato, jemi veshur me peliqe, hambuk, salam, salqiqe. No. Ose vjetër ishte kjo që me rrinë mënd. Unë t'ja je jo, ne ju ata ato, jemi veshur me peliqe, hambuk, salam, salqiqe. O, zot, që së mbjen me. Por sa kam vëzhguar unë, është kështu si që të tashë. E di sa jam shlodhur këto dy ditë, këto kam fjetur gjumë. Së ta rëfej do të sa. Jam shlodhur. Kur fletë ti për gjumë, Negla? E, po të kisha fjetur unë pak më shumë, andej. Dhe më thënë, unë fjetë aqë sa thu ti, si pas teje, dhe ju së tinit ku të fusnit kokën. Po të kemë, po mos të kisha fjetë fare unë, që do bëjë? Në fakt. Mos të kisha fjetë unë, që do bëjë? Në fakt, ti e veç flenë. Si të mendojsh? Se sune përbalon, pa gjumësi. Si të mendojsh, zemre. Së mund të përbaloj, është mosha, shpirti. Pa gjumësi. Okej, nuk. është mosha. Edhe ndoshta, ku të vi moshën të ndë, më ndodhe njëta. Jena të u plaka, vasha vash. Po ti se që më vetën plaka, aso nuk quaj plak ty. Po që më quaj ndë? Trenin e fundit. Më quaj në trenin e fundit. Po ti e din pjesa e trenit fundit. E ki lexu librin Treni fundit? Jo, ma tregoj qik ti. Në libri Treni fundit, tregon se si duhet... Ta kapësh trenin e fundit. Drejtosh. Po nuk e kam trenin e fundit, zemra. Unë sa kam filluar po me trenat. Po të slenë me folët. Sa kam filluar Inga. Me trenat. Ma letë flasim. Jo, sepse të dëgjova në klip, kur isha brënda, para se të më skartonin, që e kishe thënë dhe Julit, kur pa në videot e vogla, treni fundit, në zënkat që kishe bërë me Julit, në prajmin e kaluar. Treni fundit, se qka? E kështë të thëmë dhe jure, që që ke frazë të mësuar. Jeni, e ke frazë të mësuar. Pëse si jeni treni fundit? Por qëfar jemi treni fundit? Po për mënyrën si po e trajtoni këtë Big Brother, po mënyrën ti si po e trajton si këtë Big Brother, vetën, rëndë parë. Si po e trajtoni? Duke bo loj loja provokative, etiketime, ofendime, të gjitha këto, unë mendoj se ti po e bën për shkak se po mendon që s'ki me pas më një mundësi të tillë. Vërtet. Dhe një audiencë tillë. Ti je i lirë të mendosh çfarë duash. E di që je i lirë? E di apo jo? Po bën si mësuese e klasës 3, 8-3. Mendo çfarë të duash. Je i lirë apo mendon që je i lirë? Je i lirë, zonë, të mendosh çfarë të doj ti që je. Mendojmë se çfarë të duam. Kështu që no problem. Dhe ti je pro kësaj që po e thamë unë, në shën, sytë tu që ti po beson, në gjitha këto që po i thamë unë. Si ta mendosh ti? E vërtet. Si ta mendosh? Vërtet. Si ta mendosh? Pse, si ma thu ti sa kam fillu? Qërë? Si e thua ti sa kam fillu?
të kuptoj. Si po e shpjegon ti këtë pjesë, që po e thua, unë sa po e kam filluar, se nuk jam treni fundit, se nuk është treni fundit. Po siguri që është nuk është, ma, 25 vjetë fillon jetë, abur, rinja e dytë. Po folëm për jetë. Po për çfarë? Unë e ta tregova në... Treni fundit dhe të konotacion, ka së të kesh më mundësira, kesh mundësia e fundit. Qfar shoh? Po mirë më, ti shef me sytë e tu, unë shof me sytë e mi. Dhe unë shoh, kështu. Po ma s'mi intereson që a shef ti është problemi, si t'ja bëjmë? Ma më intereson që a shof unë. As mu su më intereson që jam thuti. Po unë s'të pyta. Po t'je thua. T'je s'py, t'je thua. Ne po flasim. T'je shprejsh. Gjese që, gloce. Unë? No. Asë një armë të. Hajde, e fillim nga para. Mundosh, mundosh. Je mirë gjatë aktrimi. Jam, a? Po, me mu... Ti mërvesh nga aktrimi? A, po, ti ishe mjeshtër aktrimi. Me mu stecen. Ti e mjeshtër aktrimi. Okej, më trego mu pse je kontradiktore në mënyrën si silësh. I afron njerëzit, i largon njerëzit, i ofendon njerëzit, i don njerëzit. Këta e ke bërë. Kështu është jeta. Me ju dedën, u ke folë për vajzën e ti, dhe me Romeon, edhe ajo është interes gji dhe ti je interes gji.